përshëndes zonja dhe zotrin, jam në studio me Ilira Liaj, drejtore ekzekutive i Qendrës për Zhvillimin dhe Demokratizimin e Institucioneve. Mirë se vjen atje. Mirë se ju rigjeta, faleminderit për ftesën. Pra nisim pikërisht me rezultatet paraprake, ka patur edhe një komunikim zyrtar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, rreth orës 11:00 flisnim për 12%, pastaj deri në orën 15:30 minuta flisnim për 15% votuesve, por ishte ish kryetari KQZ-s zguri që tha nuk janë shifrat reale, ndërkohë që kemi mbetur tek shifrat që vëmë dije vet opozita, që deri në orën 15:00 10% e qytetarëve kanë marrë pjesë në votime, duke patur parasysh që kanë mbetur më pak se një orë nga mbyllja e qendrave të votimit. Shiko, duhet të kemi parasysh diçka. Është tentativa e fundit e rilindjes për të qëndruar në këmbë. Dhe do bëj çmos me gjitha mjetet për të kërkuar të rris numrin e votuesve e pjesëmarrjes në votim. Dhe shifra 12% në ora 11 është një shifër e lartë. Besoj edhe në zgjedhje normale 12% në ora 11 nuk ka, po të shohim historikun, luhatet tek 12-13% që pra në zgjedhje normale, në rang kombëtar. Po, them në zgjedhje normale, këto nuk janë zgjedhje normale. Por me sa duket ato kanë vënë re, pra rilinia ka vënë re që opozita po numron. Nëse ju kujtohet, ka pas një incident në një fshat të Firit, ku policia ka shoqëruar dy të rinj, të cilët po, vetëm po vëzhgonin dhe numronin pjesëmarrësit. Dhe policia i ka shoqëruar. Po, normal. Dhe me sa duket, kjo ka qenë një sirenë alarmi, që shikoni se nuk do kaloi kështu kjo. Dhe kanë qenë pikërisht vëzhgues të tillë që kanë evidentuar persona që kanë votuar më shumë se një herë në qendra të votimit. Po kemi disa skandale sot. Ditën e sotme kemi disa skandale. Kemi atë personin që mendohet dhe në rrjetet sociale jepet shumë më shumë, atë personin që mendohet që duhet të jetë i administratës o administratës qendrore ose publik ose qendrore ose lokale që thot më detyruan, pra shkruan në fletën e votimit, më detyruan, pra më detyruan të votoj. Dhe kaq mjafton. Kaq mjafton. Kemi tashtim s'ka pakor ku është një SMS ku drejtorit të policisë bashkiake të Tiranës, duhet ta theksojmë këtë, që i thot punojësve të tij që ditën e hënë do t'ju kontrolloj gishtat. Kemi ngjarjen e Durrësit, e fshatit në fshatin Katum, Durrës, ku një fëmijë vogël 12-13 vjeç vunohet vetëm se thirri rama ik. Kemi nga më të ndryshme. Rasti i Tiranës ku blihet vota me zë dhe figurë. Në rasti i Tiranës kemi pra gjatë gjithë ditës kemi gjëra të tilla, të cilat mjafton për ta bërë nul votimin. Megjithatë duhet presim dhe të shohim deri orën 7. Dhe pastaj do shohim nesër raportin e vëzhguesve të OSBE Odirit. Është shumë i rëndësishëm sepse un jam i bindur që ato do na japin panoramë të plot dhe shumë të sinqertë të asaj çfarë ka ndodhur me këtë zgjedhje. Një numër i vogël është në fakt Aliaj, mjafton. Për sa kohë që Këshilli i Evropës nuk i ka dërguar vëzhguesit, apo dhe aq mjafton? Ato janë aq ekspert në fushë sa arrin ti kuptojnë gjërat. Nuk besoj që s'kan arsye se mos t'jenë objektiv. Votimi familjar ka qenë probleme edhe herë të tjera dhe nuk është ky problemi më i madh. Po nuk është ky problemi më i madh në Finiç që kanë votuar familjarisht ato. Problemi është që kanë votuar edhe persona që nuk janë në këtë jetë. Kanë votuar edhe qytetar për njerëz që janë emigrantë. Shiko, un e shoh me thënjet e përfaqësuesve të OSBE Odirit. Ne kemi zonjën Glover, e cila është përfaqësuese kryeson misionin e OSBE Odirit. Dhe pritej që të shkonte në një vëzhgim në tek zona tek shkolla Vasil Shanto, që është në qendër Tiranës. Dhe aty protestonin
disa njerëz, nuk e di sa, po jo më shumë se 20 njerëz, protestonin me pankarta, por në mënyrë krejt të qetë. Me zona Glover, pra misioni i saj, lëshoi një deklaratë, ajo nuk shkoi për monitorim, lëshoi një deklaratë dhe tha që ishte e pamundur për të shkuar për të bërë monitorimin. Pra, çfarë do të thotë kjo kur në qendër Tiranës kemi probleme? Ishte krejt paqësor. Ishte krejt paqësor. Dhe s'kishte nuk kishte asnjë arsye për t'u egërsuar jo me zonën Glover, por me asnjë. Aty kalonin njerëz që shkonin për të votuar, po. Pra, unë si e lexoj këtë, është që ky është sinjali i parë që për raportin para prak nesër. Për raportin e nesër që zgjedhjet nuk certifikohen. Nuk certifikohen. Do ta shohim që nuk certifikohen për fajt njerëzve që protestonin apo për mënyrën se njerëzit që protestojnë. Shiko, perëndimi, pra perëndimi e vlerëson protestën, përkundrazi, pra e vlerëson protestën në mënyrë paqësore. Kemi një institucion që menaxhon, pra qeveria shqiptare është menaxhuesja dhe ruajtësja e zgjedhjeve, pra cila në këto 30 vjet është qeveria përgjegjëse për zgjedhjet, nuk është opozita apo njerëzit që protestojnë në rrugë, sepse njerëzit ishin në rrugë, nuk ishin brenda në qendrën e votimit. Pra përgjegjësia bie mi qeverinë, nuk bie mi njerëzit që protestojnë paqësisht në rrugë. S'kan lidhje pra. Pra unë me kaq unë e shoh se si do jetë nesër raporti i OSBE-ut. Në shqetësimin e zonjës Glover paraqiteshin këto njerëzit që kanë votuar dy herë. Jo, nuk paraqitej ajo. Familjar, jo, nuk paraqitej sepse ato do i japin. Ata ishin vendosur, ishte po, ajo një mega skandal. Pra se si mund të instalojnë kamerat pikërisht në këndin ku qytetari shkon të ushtroj të drejtën e tij për të besoj ju e pat se ishte një qytetar tjetër diku në Elbasan, se kujtoi vendin fiks. Po ishte në Elbasan një qytetar që thonte votova dy herë dhe tregonte gishtrit që kishte votuar dy herë. Është në mediat sociale, është me figurë dhe me zë aty. Personi, pra gjitha këto pa folur pastaj për ato çështjet e vendnolljeve të KZAZ-ve apo të qendrave të votimit që janë skandale të vërteta. Nëpër spitale, nëpër qendra shëndetësore. Në prenja si ishte në një magazin të hapur, pra në një magazinën e një biznesi. Në prenja se konë cërik, se nuk e kujtoj mirë. Faset me miell që shpërndajshin sot, rastësia. Faset me miell, pra gjitha këto gjëra janë mbajtur shënim dhe mbahen shënim. Nuk është diçka që do i kaloj atyre. Pra jemi në një situatë ku ne do shohim nesër se çfarë do ndodhi. Prokurorët që kanë nxjerr krye prokuroria e përgjithshme në terren i kanë mbajtur shënim këto si krim elektoral apo krim elektoral kanë bërë këta që s'kan shkuar të votojnë. Shiko, PPP-ja Marku është diçka që nuk ja vlen që të flasim tashmë, sepse fatkeqësisht ne kemi një PPP që po diskrediton institucionin e prokurorisë përgjithshme, që duhet jetë institucioni më serioz në një vend normal. Sidomos në mungesë të gjykatës kushtetuese, në mungesë të... Kemi një PPP, pra se nuk mund të them më gjatë, që... Me 4 poshtë bërë alia i tani, se po nga rezulton e përhershme, për vetë intervalin kohë shikoni, që të shikoni, të nuk është ka që thjesht, nuk është ka që thjesht që të bëhet ashtu. Duhet kemi më besim, është një çështje që sigurisht ne e duam që gjërat na zgjidhen në sekond. Por kemi të bëjmë me një situatë ku organizata e rilindjes nuk është një organizatë shqiptare, është një organizatë ndërkombëtare dhe është e vështirë për të çmontuar gjithë kjo organizatë ndërkombëtare. Prandaj tashmë ka ardhur momenti kur ajo po shkërmoqet dhe çdo gjë do shkojë në rrugën e vet. PPP-ja Marku nuk do jetë më aty ku është. Shumë gjëra, reforma ndrejtësi do vazhdoj, por
jo me figura të tilla si Ulci Manja, PPP ja Marku etj. Pra mos ti përmendim se I bëjmë reklam këtyre. Por do jemi në një situatë krejt tjetër. Ajo çfarë ne duhet kërkojmë sot është kërkesa që duhet I bëjmë opozitës. Pra serioziteti që duhet ketë opozita që nesër, duke filluar që ditën e nesërme. Opozita bëri gjën më të mirë që kërkoi pra nga simpatizantët e saj Maturin. Që mos ushtrojnë dhunë, të jenë të qetë dhe çdo gjë të shkojë normal. Ishte një fitore shumë e madhe pra, shumë e madhe opozitës kjo. Dhe kjo I tregon gjithë ndërkombëtarëve pra, miqve të Shqipërisë, ndërkombëtarëve, të cilët po e vëzhgojnë Shqipërinë, jemi vendantari NATO-s. Jemi vend kandidat për mbashkimin Europian. Pra mos mendoni që nuk nga veshgojmë, se nga kanë harruar, rini atje. Është çështje e sigurisë së Europës, kur je vendantari NATO-s dhe ndodhin këto gjëra. Nuk është çështje thjesht e dy lagjeve në një fshat diku andej nga Shqipëria. Jo, është diçka më shumë kjo histori. Prandaj, ato po nga veshgojnë, opozita, si që thash, bëri shumë mirë që I kërkoj simpatizantëve të saj që të ndalojnë, mos merren, mos bëjnë dhunë. Sot në përgjithësi nuk ka pas në një nga këto çështjet ku kemi ushtrim dhune, përveç fakt rastit të Durrësit, siç e tham, që u dhunuai fëmia I vogël, mund të ketë pasur në 2-3 raste. Po, sigurisht. Mund të ketë pasur ndonjë rast tjetër me ndonjë vend, por kjo është fitoria e opozitës, por opozita që nesër duhet të fillojë punën e saj serioze. Që do të thotë? Ka qenë serioze deri tani? Jo, ka qenë shumë serioze opozita. Opozita ka tashmë ka publikuar një program, ka muaj që ka publikuar një program, çfarë do bëj kur do vi, një program ekonomik. Ka publikuar një program për luftën ndaj monopoleve dhe oligarkisë. Ka publikuar një program për luftën ndaj krimit të organizuar. Pra janë tre shtylla shumë të rëndësishme që vlen të rikujtohen. Patjetër, por opozita që nesër duhet fillojë të mendojë hapjen e saj. Pra duhet fillojë të mendojë, shiko, një nga pikat ku Rilindja është mbështetur në propagandën e saj bajate, ka qenë që opozita është e njëjta si që ka qenë para vitit 2013, pra është e njëjta dhe sot. Është kundra reformës në drejtësi, pamarsisht se reformën në drejtësi e kanë votuar 120 deputet në Parlamentin e Shqipërisë. Pra 100% ka marrë numrin 100%. Shiko, nuk du t'i hyje shumë asaj historie, sepse, por, çështja është që opozita pra duhet bëj një hapje dhe duhet filloj që nesër. Zoti Aliaj, me këtë pjesëmarrje që ka deri tani dhe që natyrisht me minutat e mbetura tashmë në dispozicion, nuk e di nëse do ketë shtyrje të afateve apo jo. Çfarë do të thotë, qoftë edhe 15% sa raportohet për qeverisjen Rama? Në ora 3 është raportuar 15.5%. Në ora 7, unë duhet të jem shumë generos dhe them kanë shkuar 20% për të votuar. Këto 30 vjet, 29-28, sa kemi ne, demokraci, zgjedhjet lokale në Shqipëri kemi një mesatare prej 50%, pra kanë votuar, shqiptarët kanë shkuar në votime 50%. Pra I bie që në qoftë se po ja falim, pra po I qojmë me 20% në ora 7. Pa marrë se kjo shifër është shumë e debatushme, por po i lejmë Rilindasit të kënaqen me gjithë blerjen e votës, me gjithë intimidimin. Po i lejmë gjitha 20%. Atëherë, pra, në një ditë normale zgjedhjesh, në 2015-ën, kemi pas 52% që kanë votuar në rang kombëtar. Por unë po e lëviz, po e qoj 50%. Pra kemi
30% e popullsisë së Shqipërisë që është votuese e rregullt nuk ka bojkotuar zgjedhjet. Pra më shumë se gjysma. Pra janë më shumë se gjysma. Pra zotëri i dashur, rilindas, ju jeni vetëm 20%. A mund të konsiderohet ky si një referendum për të thënë Ramës ikë? Sigurisht që po. Unë jam i bindur. Zgjedhje nuk janë alternativa shishte. Shikoni, duhet kuptojmë diçka. Kjo është një skemë. Unë besoj që kjo është një skemë shumë mirë e menduar për vetë shkatrimin e rilindjes. Shumë mirë e menduar nga kush? nga partnerët tanë. Jo, se s'ka kohë se merret me punë tjera, po. Nga partnerët tanë, si që thash, që e kanë Shqiprinë në vëmendjen e tyre. Shikoni çfarë ka ndodhur në fshinjën tonë lindore, në Maqedoninë e Veriut. Kemi në vitin 2014, fillojnë ato të ashtu quajtura, 2014-15 faktikisht, filluan të ashtu quajturat bombat e Zaevit. Çfarë bënte Zaevi? Zaevi ishte lideri i opozitës në Maqedoninë e Veriut, i cili publikonte nga selia e tij përgjime telefonike të antarëve të kabinetit apo të shërbimit sekret Maqedon për skandalet ndryshme. Sigurisht që këto bomba, këto përgjime, nuk i kryen të Zaevi, se s'kishte mundësi as teknologjike, as financiare, as një gjë të bënte të Zaevi. Shikoni çfarë paralelizmit ndodh. Kemi bombat e Peter Tides në Shqipëri, Bildit, i cili publikon në gazetën më të madhe në Europë. Jo vetëm Gjermani. Për ta bër të sigurt dhe të besueshme pra publikimin e këtyre bombave. Por në qoftë se në Maqedoninë e Veriut u shtyn zgjedhje dy herë dhe u arrit marrveshja e Prishtinës, që siç njihet, që të kalohet në një qeveri pa Gruevskin dhe pastaj të zhvilloheshin zgjedhjet e përgjithshme. Në Shqipëri, Europa dhe partnerët tanë perëndimor, pra dhe Shtetet e Bashkuara, përdorën një metodë pak më ndryshe kësaj rradhë. Pra në Maqedoni kishim rrezik konflikti etnik me spalve, sepse ishin shqiptarët dhe maqedonësit. Në Shqipëri nuk ka rrezik etnik mes palve, s'kemi, ne jemi një. Dhe u përdor mënyra tjetër. Po, atëherë ne nuk do ndërhym për datën, do e lejmë të shkojnë me datën 30, dhe këtu shikohet edhe forca e opozitës edhe njëherë. Pra, askush nuk mund thoj që opozita që nga 16 shkurti deri me 21 qershor ka sjellë në Tiranë 5.000, 100.000, 150.000, 200.000, 50.000 protestues, ndërsa kur shohim shifrat e votuesve, ne shohim se sa përqind e shqiptarve janë pro opozitës, pra thirrje së opozitës. O djenë dark, Ramës, që rëndësi ka pro opozitës, jo, djenë dark, doli lideri opozitës dhe tha, bojkotoni zgjedhjet, dhe ja ku jemi. Kjo është situata. Apo jo? Është dëgjuar dhe nga qytetarë të majtë. Po sigurisht që po. Pse ato të majtit, ato nuk e kuptojnë, nuk e shohin që kanë në krye një organizat e cila i ka shkatruar edhe partinë atyre. Sepse Partia Socialiste, nuk kemi më figurat e Partisë Socialiste. Literi historike me ndonë të ndryshe sot alia i kur votoj. Mësë të merim me atë se ej, ka marrë në një leje për nërtim në gjë këshu edhe e ka mbyllë historinë. Për le, më smerëm me figura që nuk ja vlen as flasim për to. Nuk janë figura që janë djegë. Nuk kemi pse merëm me atë. Pra, jemi në këtë histori, kemi, është shifrat flasin vetë. Kush mund dali kundra? Ja, mund të thoj kush, në qofë se kemi 30% që kanë bojkotuar, pra,
Kush mund thoj mund të rritet shifra artificialisht minutat në vazhdim aliaj? Po mund të rritet, biles, unë do i ftoja rilindasit që t'i kërkojnë Komisionit Qendror Zgjedhjeve që të shtyjnë edhe një orë votimet, se njerëzit janë në plazh. Ti do ja kërkoja që ta bëjnë dhe këtë budallik, ta bëjnë dhe këtë budallik. Duhet ta bëjnë dhe këtë budallik. Unë jam shumë i sigurt që duhet po m'dëgjojnë njëri prej tyre, duhet ta bëjnë këtë budallik që shkojnë t'i thojnë atyre që ta shtyjnë votimin. Alia, me gjithë diskutimin, diskursin që bëm tani për shifrat, simbolika e votimeve të sotme, në gjykimin e tyre. Shiko. Jeni si qytetar. Shiko, un kam disa kohë që... Edhe si gazetar, edhe si drejtori i Qendrës për Zhvillim dhe Demokratizim të institucionit. Un kam disa kohë që them që një ditë më shumë e rilindjes në pushtet është një vit mbrapa i Shqipërisë. Nga gjitha drejtimet, e? Sepse çfarë kemi? Kemi hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. I kemi në tetor, nga tetor. Është e sigurt që nuk, nëse qëndron Rama nuk hapen negociatat. Është e sigurt. Një kriteri i Kopenhagenit, kriteri i parë i Kopenhagenit flet për zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Për pluralizmin politik. Ku kemi pluralizmin politik? 31 bashki të mëdha të Shqipërisë, pra po flasim për Shkodrën, po flasim për Tiranën, po flasim për Durrësin dhe të tjerat që s'po i numëroj, të cilat kanë një kandidat. Tirana ka dy, të lutem, është bindja demokratike që garon me veriaj. Do fitoj ky bindjes, jam i sigurt. Jam i sigurt, ky do fitoj. Pra, ka zëra që bindja i fiton disa bashki. Po, do fitoj, besoj, do fitoj 50%. Po që do fitojnë ato, me këto zgjedhje do fitojnë ato. Po që do fitojnë, si nuk e kuptojnë të njerëz. Nuk e kuptojnë që kjo është vetë shkatrim i asaj partije. Është vetë shkatrim i asaj partije. Ani ai fakti që Këshilli i Evropës i toroi që vëzhguesit në tërkomtarët, si do të reagojnë pas gjithë kësaj, në gjykimin tuaj? Ju e thatë ju, në pyetjen tuaj, ju e thatë. Thashat e që është fakt. Jo, ju e thatë, si do reagojnë, u tërhoq Këshilli i Evropës. Nuk ka ndollur as njëherë, në 97 në Shqipëri, gjendje lufte, ka pas armë gjithandej. Unë kam punuar në atë kohë gazetarë, dhe kam lvizur në zonat më të vështira, në Vlorë, ku Zani Qaushi drejton të komisariatin e Vlorës. Dhe vëzhguesit e Këshillit të Europës ishin aty. Sot, kur Shqipëria është antare e NATO-s, është vend kandidat për në Bashkimin Evropian, Këshilli i Europës thotë, nuk janë krijuar, nuk janë kushtet për qenë ne aty. Përkthimi është që ne nuk i njohim këto zgjedhje. Është organi më kompetent për zgjedhjet, sidomos në nivel lokal, sepse është komiteti i rajoneve të Europës që sjell vëzhguesit e saj, dhe ne ato thonë që nuk janë pjekur, nuk janë kushtet për të ardhur në aty. Shifin ndonjë gjë në Shqipëri, ja ta flasim kështu, shohim ndonjë gjë në njëri me që dalin 100 veta në sheshin Skënderbej me Kalashnikov, apo në sheshin Durrës, apo në Vlorë, apo këte, jo. Ska. Mund të ketë në një tek tuk shu, po që neutralizohen shpejt nga policia. Në atë kohë s'kemi pas, 97-ën s'kishte e komisariat. Pra, si mundet, kush mund thoi që, jo ma se kanë pas punat, ose kanë pas mundësi marë, se edhe shumë vapë në Tiranë edhe ato përtojnë marë për vapë. Jo, ka patur eksponent Parti Socialiste që thonë kanë munges fondesh, pra ndaj nuk vinë dot, kanë problemet të brëndshme. Jo, është e vërtet. Kjo është e vërtet. Kjo çështja e fondeve është e vërtet, kanë kërkuar biles edhe asistencë nga këto fondet tona të drogës, dhe më thanë. Ato, po ne nuk ja dhamë, se nuk ja japim ne fondet Këshillit të Europës. Po le të shihet se duhet jemi serioz, mos merremi me karagjës dhëqe, që sot
Sot thonte një karagjoz atje që është një karagjoz, që kanë ato karagjozet atje, që thonte që lideri i opozitës ka shku me pushime në plazh. E kupton? Është e turpshme që të merresh një herë në radhë parë që të nxjerrësh jetën e një tjetri personale, kur është me familjen, sa ishte me bashkëshortën. Dhe ishte po, para... Bashkën ndërkohë ishte në selinë e Partisë Demokratike, turp, po, janë... do ishte në plazh. Janë turpe, po jo, më jo, janë turpe, se si mund ta nxjerrësh tjetrin kur është a jesh me familjen, me jetën e ti personale, ka ndodhë para një viti, dy vjetë është ku ta dion se kur, dhe ai robi është në mes Tiranës, ti më thua është në plazh. Pra, mësë merim me gjëra pak më serioze, mësë ti kushtojmë. Sot... Tu nga të mojmë me një gjë edhe më serioze se këto, veshja e qiftet kryeministror, si ju duk? Shiko, me që se toni flasim për çështje serioze? Është vazhdo, shiko, ky njeriu që sot është kryeministri i Shqipërisë, që në vitin 98, kur ka filluar të meret me që ka marrë një post publik, nuk ka bërë asgjë tjetër, vetëm është marrë me dukje. Pra dukje. Dhe e keqja e medias shqiptare dhe një pjesët politikës është që janë marrë dhe janë turë dhe kanë komentuar dukjen e këti personi. Kur brendia këti personi s'thot asgjë, se s'ka asgjë. Pa, mos merreni me... Edhe unë sot jam veshur me pantallona shkurta. Mund të fajsojmë media, për shembull, se kryeministri del shikon filxhanin, media për filxhanin do flasin. Jo, kryeministri del fushat elektorale, më fal. Sot e timoni tepsia, media timoni tepsia. Jo, e keni shumë gabim, e keni shumë gabim. Cila nga mediat është marrë me programet elektorale? Po s'ka program elektoral. A, s'ka program. Po për këtë pra duhet flasim. Qa duhet qytetarët? Duhet rrugë, duhet shërbime, qarë? Për pantalonat e ati do flasim? Për filxhanin e ati, për tepsin e ati? Jo, mërë. Për më përshtypjen se në fillim bënin ngoxha. Pikrisht pra ma, ai është mësuar 98-ën, për atë e përmenda. Është mësuar 98-ën dhe mendon që do vazhdoj kjo historia dhe sot në 2019-ën. Kemi 21 vjetë diferencë. Pra, nuk duhet merremi me këto gjëra. Nuk duhet absolutisht se i shikova sot media që u merrnin me veshin e tij. Ai e bën me qëllim atë që mediat të merren dhe konsumojnë kohë për veshin e tij. Lejeni të veshet si duan. Aman. Çfarë problemi na prish ajo? Asgjë. Jo, absolutisht. Asgjë. Votimet e sotme na kthejnë në vitin 1991, zoti Aliaj. Unë thash diçka pak më përpara, që një ditë më shumë e lindjes në pushtet janë një vitë mbrapa për Shqipërinë, sepse unë e mas këte me progresin tonë drejt bashkimit Europian. Mas këte me progresin, sepse... Me progresin e munguar në këtë rast. Po, sigurisht që po. Ne po humbëm trenin dhe kësaj rallë, atëherë jemi të rrezikuar shumë. Jemi shumë të rrezikuar... sepse po na lëm mbrapa dhe Maqedonia e Veriut, që ka pasur një sër problemesh të mëdha, dhe ne i dim se s'po hym të analizojmë problemet e tyre. Dhe që mund ta pengonim ne, bëshim ne pengesë për proceset e saj integruese. Pa, nuk po flasim këtu për Malin e Zi, i cili ka hap kapitullin e 15. Nga 35, 15 i ka hap Malin e Zi. Pra ka mbyll 14, ka hap 15-in. Nuk po flasim këtu për Serbinë që është në kapitullin e 13. Dhe kjo është një alarm për Shqipërinë, sepse me hyrjen e Serbisë në Bashkimin Evropian, ne kemi një votë kundra. Ne e kemi të sigurt. E kemi të sigurt një votë kundra. Dhe në qoftë se ne nuk marrim ftesën në tetor, pra largimin e Ramës duhet ta quajmë kapitull mbyllur brenda korrikut. Që në tetor ne të marrim ftesën, të stabilizojmë situatën, dhe të marrim ftesën, të hapim negociatat në tetor, për ndryshe, 91-shi, thot ju, do ishte mirë 91-shi, se kishim shumë shpresë, po në i vit më mbrapa. Zoti Aliaj, gjithë kjo krizë politike, institucionale, edhe morale, a do t'jede vështirë, për t'ja dalë? E thash në një pytje tjetër që nesër opozita duhet filloj të regoj seriositet. E thash, sepse ka një
punë të jashtëzakonshme për të bërë përpara. Punë shumë të jashtëzakonshme dhe shumë të madhe dhe shumë serioze. Njerëzit presin që të mos zhgënjen. Tani, manifestime paqësore nuk i ndalon dot as votimet e sotme, as qeverisjen Rama. Atëherë do na duhet ndërmjetësimi fort ndërkombëtar, çfarë? Do të ardhë ambasadores amerikane në Tiranë? Ka një thënie sot, shumë interesante nga ambasadori britanik. Ambasadori britanik kishte dalë për të monitoruar një qendër këtu në Tiranë dhe e ndalën gazetarët dhe ai foli dhe tha, unë tha, nuk jam këtu tha për të thënë janë të ligjshme apo nuk janë të ligjshme këto, se nuk më takon që ta them këtë. Por shtoi ambasadori, mbas çdo krize ka një negocim. Dhe kjo krizë do zgjidhet me negocim. E tha ambasadori britanik. E dëgjova. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pra, që nesër, mbas raportit të OSBE-Odirit, sonte ne do shohim debatin rreth shifrave, 15, 20, 10, nuk e di se sa mund të jenë. Nesër do kemi një raport të OSBE-Odirit dhe aty është koha e opozitës. Opozitës së sotme. Ne kemi të ambasadori britanik, nuk kemi parë asnjë komunikim nga ambasadat në Tiranë deri tani. Po, kemi një komunikim pak nervoz të Luigi Sorekës sot mëngjes, i cili ju drejtua gazetarëve që më lini të bëj punën time. Është komunikimi plot për këtë situatë. Jo, por shiko, kemi ato do flasin, po do flasin në kohën e duhur. Do flasin në kohën e duhur. Dhe unë besoj shumë që kjo kohë do filloj nesër. Do kemi, kjo javë do jetë mbushur me shumë ngjarje. Duhet lexojmë me kujdes se çfarë thon miqtë dhe partnerët tan. Jo pa qëllim e përmenda ambasadorin britanik. Sepse është një nga partnerët tanë më të rëndësishëm Britania Male në shumë fusha, në integrim europian, por edhe fushat e sigurisë. Dhe kur thot ambasadori britanik ashtu, duhet të shohim se çfarë do ndodhi. Është vërtet. Atëherë përfundojmë bisedën. Faleminderit shumë. Duhet të presim minutat në vazhdim, a lirë çfarë do të ndodhë. Faleminderit shumë, ne do jemi vetë certifikoj në rezultatin në një farë mënyre. Unë besoj që tashmë edhe Rilindja e ka kuptuar që gjithë kjo ka qenë një hap. Ka gjasa të jap dorë që me këtë rezultat të ulët të votuesve aliaj? Shiko, ai ka dashur, pra kryeministri, ka dashur që ti thoj ndërkombëtarve që unë kam shumicën e shqiptarve. Rezultati deri tani ishim. Dhe u mobilizuan fuqishëm, por investuan. Shiko, unë po marë, do shkoj, nuk do merem me qarë thot kryetari i KQZ-s, që thot që këto shifra nuk janë të zyrtare, tjetë. Jo, e kërëmeni shqiblerje votë që e kemi me zë dhe figur tashmë, por gjitha, do i thuhen gjitha në raport. Se mos harronin, 2017, raporti i vëshguzve të Komisionit Europian, ishte që 20% e votave janë blerë, thonë të raporti. Minimalja, thonë të raporti, 20% e votave janë blerë. Dhe në doli pastaj se si janë blerë përgjimet që publikon Bildi. 39.84. Pra, përgjimet e Bildit. Tashmë, me këte do meren më vonë ato, sepse do i kërkohet, jo PPP-s Marku, po do i kërkohet prokurorit përgjithshëm të përhershëm, do i kërkohet që të merret me hetimin e zgjedhjeve, dosjeve elektorale. Dhe do merren më vonë, por e marrin 20%. Çfarë do thoj? Që gjithë populli ndo mu. 20%. S'ka mund thush, nuk mund thush asnjë gjë. A mund t'japi ka gjasa të tërhiqet, ishte pyetja. Po ka gjasa të tërhiqet. Se mund të thot lojra fjallës. Ka gjasa të tërhiqet. Po, shiko, normalja duhet t'ishte tërhequr shumë kohë për para, sepse kemi eksponent kryesor të qeverisë, të partisë, që janë përfshirë në ngjarje skandaloze. Megjithatë, tashmë ka ardhur fundi.
duhet largohet. Dhe do largohet. Do largohet, sepse janë partneret tashmë që nuk e dun, dhe do i thonë që të largohet. Dhe që e paralajmërojnë edhe për gjyqen ndërkombëtare, kemi parasysh deklaratën e Martin Henze, për shumë. Martin Henze, por me sa jam unë ndjeni, bildi ka përsëri gjëra. Materiale të tjera. Po, materiale që në qoftë se nuk largohet vetë me dëshirë, ato mund bëjnë skandale edhe më të mallë se ç'ishte. Pra, do zgjedhi vetë. Ju thash, ju përmenda pak më përpara rastin e Maqedonisë Veriut. Edhe Grueski ishte i fort, ishte arrogant. Biles në zgjedhjet e fundit që u zhvillua në Maqedoni, ai e fitoi shumicën. Po ishin partitë shqiptare që nuk shkuan për bërë aleancë me Grueskin. Pra, Grueski kontrollonte ekonominë, policinë, gjitha organet e shërbimeve sekrete, sigurisë, gjitha çdo gjë që është jetë sociale, çdo gjë e kontrollonte Grueski. Hyrje në punë, daljen nga puna, çdo gjë e kontrollonte. Ishte e njëjta skemë si këtu. E njëjta. Dhe ku është Grueski sot? Azil politik. Po mirë, azil politik, normal azil politik, por ç'a do të thotë kjo? Është larguar pra, është larguar me turp. Ilir Alia, të falenderoj dhe njërë. Faleminderit dhe ju. Faleminderit dhe ju. Faleminderit dhe ju, zonja dhe zotrin, për vëmendjen e kushtuar.